Muhamet në jetën bashkëshortore, çka disa biznismena tonë, a i ke pa din shumë mirë me u sjell me shfaljerkat e veta. A ka në Kosovë këtë shfaljerka jo? Te na ka, po të te ju s'pe di a ka, s'ka. Ja ato do thot, din me marr shfaljerkën me çu në restoran, e me ja ble një fistan të mirë, e masani da një unazë të heshme, e da një kerr, Nja 30.000, 50.000, 40.000, marë si që që ka xhepin, e mi fol veç amël, e din shpirte, loqke, llokume, ku din shka, trandafil. A kur gjen te shpia, e merr vesh grusë vete shuja ti, ti s'din, ti në aton, ti në këton. E, këtu veç duhet me kthy plloçën. Muslimani duhet me mu sjell me gruen e vete, sikur me shfaljerkën. A me shfaljerkën nuk duhet mu sjell hiç. Se me po mu sjell, atëherë më ka hongër dreqi. E kur don mu sjell me shfalerkën, atëherë le të shkon le ta thirr hoxhën, le të bëhet një qa, le t'i ban dy gra, le të sillet apet, sikur me dy shfalerka. A u kuptum?